fermit e. Do më thonë prej baboj të soja dhe nasoj. Prej familjarve komplet, krejt, ashto. Mirë, përsa ka qenë vështirë me bindë modelin e parë në shta për artin tënë, të parin, do më thonë, body painting, që me bo qatë artin, do më thonë, në trupin e soj. Sa ka qenë vështirë me bindë? Nuk u kanë shumë e vështirë kështu me bindë, po masa ne i beke pishmanë. Do më masi... Shije. Masi që është bo gjitha jo punë 6-7 orë? Po, masa ne, masi që më dojnë në emision, sene... Tarë janë qani u kanë aje pjesë herë e parë që mu më ka ndodhë, kanë shumë keqë abden që më ka ndodhë, kërsaraj, edhe ku më ledhë menë që thujmë prej herës të parë, u desh më fshi prej YouTube-ës komplet emisioni, gjithë qka u fshi. Vesh pse ka pas kërkezu me thonë modelja në këtë rast edhe familjartë? Jo, masa ne i kam pas anët familjartë. So në s'kom ditë, më dojlë këm bisedu, këm folë, shumë mirë, aje me krejtë, aje s'ka të regu të konë. Dhe me thonë edhe masa nej, une i kun vujt pasojat si artista, bu guptan edhe edhe s'kisha qka me bo, edhe u fshi gjithë qka për YouTube-ës, gjithë qka edhe më patartë shumë keq, abede nuk patani shumë keq, se pi familjarve të sojna, se une tu me zdit aje qka po banë, që shëka jetën, sanë, aje dëshirën e ma dhe te për me dojlë, vish me dojlë gjithë qysh, edhe veqë për të nesër me më mëngjes, tërmeti. Do me thonë prej baboj të soja dhe nasoj? Prej familjarve komplet, krejt, ashto. Vesh me fshi prej YouTube, sa shboni që ka dëni, thash se s'po m'interesant, thash ma mujshi me fshi fshinë, thash unë s'moj me bo sanë. Po qështë ke mujtë mi menagju emocionet të uta në qatë kohë se... Nuk u kanë letë, vëllat. Nalisht ajo interviste jotja bëri bom, sigurisht, ishte diçka që... Nuk u kanë letë, nuk e kemi pa, do me thonë më par, ishte diçka krejtësisht e re për neve. Edhe me njerë ti duhet mu qua dhe me fshi, dhe me thonë, intervjisen e gjithë shka tjetër. Su kanë ditë. Gjashtë ndështat kështë një mua edhe ty, me ti hapë dyrt ma shumë, drejt asoj që ti ke dëshiru në shta me qenë atje. Besej që kam pa mjaftushën më renda dyave, se u patë bo shumë e madhe, ekstrem u bo e madhe. Edhe, a ma dyqysh kur të bo diqka shumë, kur të ki shumë fjallë, ma thu, abden, veç le të kryhët, abden, edhe qaqë. Së t'interesaj ke ma, nuk met atu kur gjë bukër ma. Së u bosh e te për t'me fjallë. Edhe thash, le t'përfundon kje qështje edhe, shëvish le t'përfundon mirë, u bo qka u bo dhe, le t'mbyllët. Po, realisht tash... Dëshira ime ishte qaja, vish mu mbyll me kaq, le t'efshim, bëni qka do një avlash në dorë dhe kaq. Po, vetëm t'jen do me thonë në regull me ndjenjat e me krejt gjithë ka tjetër, që shen edhe familjarët edhe vajzan në këtë rast. Po, mandej do me thonë, që the e cike majrët që ta shumë mush men, se s'ke pas eksperiencë realisht, ka qenë hera par fekse dhe normal që nuk kem mujt me parashiku se që ka mund vje mandej. A kina i regull do shta që para prakesht me full me modelin këtë rast? Po, tash po. Loj kontrati që bot, loj marveshen është ta, që mësë me pas njëtin... Po, kontrata nuk bojmë, po ta është mundona sa ma shumë e kamuflu. Vesh me përdorë si tropë, mundona shumë e kamuflu. Vesh nëse një mirat vajzen, e di ku është, ka vjen, mu i përshamën me leju ftyrë nëse këto. Se ta është nëse një, ose du me kriju në jartë, jem gjendje dhe thëjt jam lej. Që mësë më vrejt, për shashtu në vesh me përdorë si tropë, artë ato edhe kaqë, për ndryshë s'ka shanca. S'ka shanca, du me thonë eksperiencë e matë keqe paske pas qyshën në fillim